Përshëndetje, përshëndetje për miq të Radio Televizionit të Kosovës, veçanërisht shikuesit e emisionit Rënje Tona. Përshëndet, po, pra enciklopedia gjithkombëtare Bashkisë së Arveut është një libër. Një vazhdimësi reflekton në identitetin tonë kombëtar, kulturor, arsimor. Midis 20,000 fakteve, dokumenteve dhe këtyre argumenteve të prezentuara në këtë enciklopedi brenda kopertinave të këtij libri që me respekt e promovojmë sot këtu në emisionin tuaj, janë 3,000 dëshmor i përpika qiellin edhe re. Si dhe akademiku Mehmet Halimi, po ashtu edhe general të luftrave të UÇK-së, siç është Kudusi Lama,